Të nderuar shikues, gëzuar festën e pavarësisë, kemi ardhur në Vlorë. Jemi në shtëpinë e Syrja Bej Vlorës dhe Eqrem Bej Vlorës. Prapa krave të mi është shtëpia e familjes Vlora, ku ne sot do të zhvillojmë një intervistë me nipin e Eqrem Bej Vlorës, Ervin Vlora. Do të tregojmë për ditët që vendosen fatet e Shqipërisë, pra për muajt e fundit të vitit 1912, ku kishin një aktivitet të ngjeshur si stërgjyshit i Syrja Bej Vlora, ashtu edhe gjyshit i Eqrem Bej Vlora. Më ndiqni, tani do takojmë zotin Ervin Vlora. Mirë se i gjeta. Sot kemi ardhur me rastin e festës pavarësisë të bëjmë një bisedë, një rikthim në histori, në fakt një shekull më parë, kur diskutoheshin fatet e Shqipërisë dhe ku personazhe kyçe janë stërgjyshi dhe gjyshi juaj, pra Syrja Bej Vlora dhe Eqrem Bej Vlora. Syrja Bej Vlora mund të quhet arkitekti i pavarësisë së Shqipërisë, sipas gjithë dokumentave dhe gjithë fakteve historike që lidhen me atë periudhë ku vërtet u vendosën fatet e Shqipërisë. Nëse mund ta nisim nga fillimi, pra diku nga vera e 1912-s kur u mblodh edhe Kuvendi i Sinjës, ku delegatët e mbledhur atje përcaktuan ato 12 pikat e para që kishin të bënin me vendosjen e pavarësisë së Shqipërisë, që do ndodhte disa muaj më vonë në fakt. Edhe aty stërgjyshi juaj, por edhe gjyshi Eqrem Bej Vlora kishin një rol kryesor, një rol kyç, do të thoja unë. Në këto kohë, në 12-ën, Syrja Bej Vlora ishte një ndër kryesorët e pavarësisë Shqipërisë. Syrja Bej Vlora dhe Ismail Kemali, Ismail Bej Vlora, kanë qenë të dy kushrit e parë. Ka qenë i njëjti trunk, e njëjta familje, që luftoi për pavarësinë e Shqipërisë. Në këto vite, 12-ën, Syrja Bej Vlora krijoi, ringriti të gjithë njerëzit më fisnik, më me influencë, më atdhetarët, që donin Shqipërinë të pavarur. Dhe harriti të krijonte dhe të mblidhte të gjithë delegatët për në Vlorë. Por në këto momentet e para, diku në ato muaj të para se flamurit të ngrirë në Vlorë, Syrja Bej Vlora stërgjyshi jonë shkoi në Shkodër. Sepse në ato momente të vështira dhe Shkodra, si gjithë Shqipëria, kishin problemet e saj, por harriti me shumë përpjekje të mëdha, biles nga ku Syrja Bej Vlora ishte një mik shumë i ngushtë me kontin Bertol. Mbas disa takimesh që Syrja Bej Vlora pati në Shkodër, në Malin e Zi, Syrja Bej Vlora u bllokua atje, dhe nuk e pati më mundësin që të vinte në Vlorë, të mbërrinte në Vlorë, për ngritjen e flamurit. Ditën dhe ngritjen e flamurit. Dhe në këtë kohë, Ismail Bej Vlora, kushiri i tij, zbret në Durrës dhe niset shumë shpejt. Këta ishin njerëzit që nuk kishin asnjë lloj asnjë lloj negativiteti, asnjë lloj keqdashje me njëri tjetrin. Por ishin për një çështje shumë të madhe, që ishte çështja shqiptare. Dhe me të mbërritur në Vlorë, Ismail Bej Kemali, ushiri i Syrja Bej Vlorës, dhe gjeti të gjitha strukturat, të gjitha gjërat, gjeti të përgatitura. Dhe ajo ditë u shpallë pavarësia. Kontributet e Syrja Bej Vlorës në këtë çështje janë shumë të mëdha. Biles në këto momente pyet, kush nipi im e që e Bej Vlora? I thonë, është në Kuç, thot, në zonën e Himarës, thot, po lufton me grekërit, sepse ishte komandant i qetave në atë kohë të
kuç dhe një mar. Atëherë thot, do t'i, i dërgon një letër, dhe i thot, një pimi dashur, thot, e tjera, tjera, të kthesh, thot, sa më parë në Vlorë, edhe komandën, thot, mund t'ja lësh njëriu të besuar. Në fund, thot, nipi im i mirë. Për dy ditë, i mbyllesh në kujtimet e tij, thot, në kujtimet 1885-1925, atë ditë, të nesme gjyshi kthehet në Vlorë. Dhe kur flamuri u ngrit dhe firmëtarët janë plotësisht ata dhe shumë të tjerë. Dhe janë dhe shumë të tjerë. Një ndërtarë Syrja Bej Vlora, është Eqrem Bej Vlora, është Avni Bej Delvina. Janë dhe njërës të tjerë që delegatë kanë qenë, por firma dhe sot e kësaj dite që flasim nuk ekzistojnë, sepse akti i pavarësisë është ai që është. Dhe që s'duam të diskutojmë më dhe kontributi tyre kanë qenë shumë i madh. Biles, do të tregoj diçka. Në një takim që Eqrem Bej Vlora ka pasur në parlamentin turk me ministrin e asaj kohe, Turan Pashën, Turan Pasha i ka deklaruar, Eqrem Bej tha, ju e po e kërkoni pavarësinë e Shqipërisë me ngulm. Po, tha, jam dakord, tha, por juve tha, po bëni një gabim madhor, tha, sepse ditën tha, që juve do të mbarojnë, tha, tokat e perandorisë tonë, tha, do të mlidhen në një rrip tokat të quhetur Shqipëri, tha. Dhe i mbyllë thotë, ndoshta kishte të drejtë. Sepse fatet historike e quan rrjedhë. Fatet historike e quan në situatat që gjendemi sot. Gjendemi dhe sot. Ndoshta kishte të drejtë, dhe unë i qëndroj kësaj, ndoshta kishte të drejtë. Syrja Bej Vlora pati shumë dominim në të gjitha trevat shqiptare. Në Stamboll, në shtëpinë e Syrja Bej Vlorës, në sheshin Taksim, është bërë një mbledhje që atje u vendos dhe kjo situatë, do me thënë, dhe kjo organizim që do bëje për pavarësinë e Shqipërisë. Kur morën pjesë edhe bushat litë e Shkodrës, kur morën pjesë edhe Esat Pashtopani, që ishte kunati tia, e shumë njerëz që patën këta mbështetje rreth vetes. Atje u vendos, pasaj u hap e gjithë situata në gjithë vendin. Si ka qenë e vërteta e ardhjes në Shqipëri të flamurit që u ngrit atë ditë në Vlorë? Me sa di unë, nga goja e gjyshes time, flamuri në një darkë që kanë qenë në Francë, nga stërnipi i gjerë Kastriot Skënderbeut, i është dhuruar Eqrem Bej Vlorës gjyshit tim. Duke i kërkuar në atë darkë, me shumë dashamirësi, me shumë bujari, dhe me shumë besim, që do të dhuroj Eqrem Bej flamurin Vlorajve, do të dhuroj flamurin që gjej ka sërës këndë bej unë gritin e kruj, do të adhuroj sepse kam besim tek familja juaj dhe tek gjaku jonë, sepse kishte një lidhje në përmjet familjes Vlora dhe gjej ka sërës këndë bej. Kishte një lidhje gjaku, sepse me sa di unë, e shu që gjej ka sërës këndë bej ishte nga kanina. Por ishte nga Vloraj, ishte nga kjo familje. Dhe prandaj kjo miqësi dhe kjo në atë darkë që ju thash, e shpalosi këtë flamur, e hapi dhe tha, e Eqrem Bej tha, po të adhuroj, tha, që ky flamur tha të ngrihet dhe të shpaloset në Shqipëri. Dhe kam shumë besim të këtë kjo, dhe ja ka adhuruar shton kujtimet e gjyshit tim, dhe që më ka thënë gjyshja ime. Dhe e i flamur, kur kanë ardhur këta, nga Franca, bilet perandoria Osmane,
ka bërë një lloj kontrolli në det, në gjemitë këtyre. Dhe gjyshja ime, zonja Adie Vlora, më ka treguar që vjera mirie Toptani Vlora e ka fshehu në tubin e sobës. Neve këtu në shtëpi kemi pasur një sobë keramike, që kur erdhën ustallarët në 44 e shkatruan. Ishtë mbyllur çdo gjë. Dhe në 92-shin që e morëm në shtëpinë, në 93-shin tu s'kish gjë. E kanë futur në tubin e sobës dhe gjithë turqit, perandoria turke u çudit që si mbërrit flamuri, si ka mbërrit flamuri në Vlorë. Si ishte mundur thotë që këtë mbërritur një flamur në Vlorë. Bles Ismail Bej Vlora, ushiri i parë i Syrja Bej Vlorës, kur erdhi, ishte një moment që thanë ju drejtuan Abbas Akaninës, një burr shumë i lartë, një firmëtar i Pavarësisë, një njeri me shumë vlera, një miku i familjes Vlora, tha, po tha, e di unë tha se ku është flamuri. Por në këtë kohë, gjyshi ishte, si që thash, një marrë dhe në kuqë. E jeshtë tha, te koka e krevati të Eqrem Beju, tha, në dhomë. Do shkoj, tha, ta marrë. Dhe e shmarru nga dhoma e thjetjes personale të Eqrem Bej Vlorës, të gjyshi tonë. Që flamuri unë ngritë. Që ngriti një njeri me shumë zhuarësi politike, një njeri si Ismail Bej Vlora me shumë kontribute, se Vlorajt kanë pasur një gjë, që kanë pasur? Shkoni shumë mirë me njeri tjetër. Vlorajt kanë qenë kompakt, harriti dhe u bëhe pamvaru. Pra, ju thoni që kanë qenë kompakt edhe në idetë që ata kishin për të ardhmen e Shqipërisë? Idetë e tyre ishin të ndara në dy pjesë. Kishin këndëvështrimet e tyre. Syrja Bej Vlora kishe këndëvështrimet e tia. Ismail Bej Vlora kishe këndëvështrimet e tia. Në fund, i bashkonte një ide dhe një qëllim shumë i fuqishëm që ishte pavarësia e Shqipërisë. Ishte pavarësia, por ishte me një Shqipëri me kufi natural. Natural. Ishte një Shqipëri që Kosova do tjetë e jona. Kosova është e jona. Ishte edhe në 12 pikat e kuvendit të sinjës që në fillim. Pa tjetër, po, dhe në 12 pikat e kuvendit të sinjës. Kosova është e jona. Edhe Janina? Shqipëria, Janina është e jona. Biles, do të tregoj diçka për Janina, se ma përmëndu. Mustafa Pash Vlora, babaj i Syrja Bej Vlorës, i Ferit Pash Vlorës, i Namik Bej Vlorës, ka ngritur sarajet në Janinë, sepse të shoqen e kishte Naile Hanëm Janinën. E kishte nga dera e Janinjotve, që kanë qenë fisi shumë i dëgjuar dhe nga dera e Ali Pash të Pelenës. Sepse Vlorajt kishin lidhje fisnore, krushkje me Ali Pash të Pelenën. I deti kishin. Dikush të është dabim shumë, dikush të është dabim më shumë. Por, aman. Qëllimi? Qëllimi ishte i përbashkët. Dhe më thënë, do dilin një pikë përbashkët. Këta ishin Vlorajt. Ishin kompakt në qëllimet për një Shqipëri të pavarur. Kosovë qamëri. Kosovë qamëri. Nuk donin kur që kratë e Shqiponjës të priteshi. Kratë e Shqiponjës të ishin si që Shqipja që fiturën bashkë. Vlesim Gjysh ka qenë ministri tokave të lirumet Kosovës. Gjatë periudhës luftës. Gjatë luftës dhe ka qenë një nga njërzit që ka shumë kontributën. Veçanisht, im Gjysh, i kërën Bej Vlora, shumë ka luftuar dhe ka kontribuar për Kosovën. Në fakt, kam idenë që dhe Shqipja e folur sot në Kosovë është prej kontributit e Eqrem Bej Vlorës dhe të Mustafa Krujës në ato vitet e rëndësishme kur edhe u shpallë kjo ministria e këtorave të liruara. Sepse gjithë mësuesit u dërguan nga Shqipëria, gjithë shkollat u fuqizuan në këtë periudhë. Vërtet delikate, ndoshta po ta shohim se ishte lufta dytë botërore, por që ata kishin një kontribut edhe një mendim shumë të përparuar. Shumë të përparuar dhe ndryshe nga... Dhe kjo ndoshta e ka mbajtur gjallat frymën e shqiptarizmit, sepse gjuha është baza e në fund të fundit. Gjuha dhe kombi. Për këtë qëllim luftuan dhe deshën Eqremi, gjyshim, Eqrem Bej Vlora, Syrja Bej Vlora, sër gjyshim, Ismail Bej Vlora, Xhaxhaj dhe kushri i parë i sërgjyshit tim,
këtë deshën dhe këtë këtë e përqafuan me shpirt. Ndoshta keni një kujtim familjar, ndoshta nga gjyshja juaj, se si ka qenë ajo ditë e ngritjes flamurit. Pra ndoshta se kam idenë që gjyshja ishte në Vlorë apo jo. Atë ditë më thotë ka qenë një ditë shumë e rrallë. Kur kanë ardhur, që erdhën të gjithë delegatët, është bërë një pritje madhështore sepse erdhën nga Albasani, erdhën nga Korça, erdhën nga Durrësi, erdhën të gjithë delegatët erdhën nga Kosova, të gjithë delegatët erdhën nga Çamëria, të gjithë delegatët e Shqipërisë. Nga të gjitha trevat shqiptare. Ja duhet thënë këtu që me të gjithë ta kishte folur paraprakisht Syrja Bej Vlora. Patjetër, që të gjithë këtë organizim, të gjithë këtë front, edhe kjo forcë që ishte krijuar në saj të Syrja Bej Vlorës. Unë të doja që të citonim një pjesë nga raporti konfidencial i konsullit austro-hungarez që ishte në atë kohë në Vlorë, për ditën e pavarësisë, pra ditën që u ngrit flamuri. Ai shkruan: "Kuvendi kombëtar i jashtëzakonshëm u mblodh dje në orën 2 pas dreke, në shtëpinë e kryetarit të bashkisë Xhemil Bej Vlora." Po, siç u thash. Pas shqyrtimit dhe pranimit të mandateve të delegatëve, kuvendi dëgjoi Ismail Qemalbeun, i cili duke përshkruar shkurt situatën, theksoi nevojën e marrjes së një vendimi të shpejtë për ruajtjen e interesave të vendit. Kuvendi theksoi unanimisht proklamimin e pavarësisë së gjithë Shqipërisë dhe njoftimin pa humbur kohë të fuqive të mëdha dhe të shteteve ndërluftuese ballkanike pra. Njëkohësisht Ismail Qemalbeu u zgjodh kryetari i qeverisë provizore dhe u ngarkua me formimin e kabinetit, respektivisht të komitetit ekzekutiv. Sipas propozimit të Veli Efendiut nga Gjirokastra, i mzot kaçorri famulltar i Durrësit, i cili kryeson të asamblen kombëtare në krahët Ismail Qemalit, u miratua me brohoritje si zëvendësi i tij. Më pas, aty afër orës 4 pas dreke, te dera e shtëpisë të Xhemil Beut, u ngrit flamuri kombëtar. Pra në 4 pas dreke u ngrit flamuri, një shkap dy krenare e zezë brenda një fushë të kuqe, që është flamuri që ju thoni që ishte ruajtur në dhomën e gjumit të Eqrem Bej Vlorës. Proklamimi i pavarësisë së Shqipërisë ju njoftua popullit që priste jashtë, i cili e priti me gëzim dhe entuziazëm. Pastaj një turm njerëzish përshkoi rrugët e qytetit duke kënduar dhe brohuritur. Pra këtu tregohet atmosfera e ndezur që ishte në Vlorë, siç ju po e thonit. Ajo qëndroi përpara konsullatës sonë dhe shpërtheu në brohuritje të stuhishme duke thirrur "Roft Shqipëria, roft Austria", thirrje të cilat u shoqëruan me duart rokitje, sepse të gjithë ishin të vetëdijshëm sepse që Austria kishte një rol vendimtar për shpallin e pavarësisë. Një rol të rëndësishëm dhe vendimtar. Në atë kohë. Unë falenderova nga dritarja kolonën, thot konsulli austriak në Vlorë. Falenderova nga dritarja kolonën duke tundur kapelen dhe duke thirrur "Roft Shqipëria". Pastaj kolona shkoi para konsullatës italiane, ku u bën manifestime të njëjta, pra edhe në konsullatën italiane. Konsulli u duk gjithashtu në dritare dhe falenderoi duke thirrur 3 herë "Eviva l'Albania", "Roft Shqipëria". Para nën konsullatës ruse nuk u bë asnjë manifestim. Flitet se u dëgjuan vetëm disa thirrje të izoluara "Roft Drejtësia". Ismail Qemalbeu, i cili ditën e mbërritjes tij kishte bërë vizitë konsullatës ktushme perandorake dhe mbretërore, pra të Austro-Hungarisë dhe konsullatës italiane, nuk i ka rezervuar deri më sot të njëjtat konsiderata nën konsullit rus të nderit, zotit Çika, një shqiptar ortodoks vendas të cilin e njeh privatisht. Deri më sot midis tyre nuk ka ndodhur as edhe një komunikim. Pra kjo tregon që komunikimi vetëm në ditën që u shpall pavarësia, pra edhe në Prag, por edhe ditën ishte me konsullatën austriake dhe me atë italiane. Edhe me atë italiane. Që janë dy nga fuqitë që vendosen pak a shumë pavarësinë e Shqipërisë. Ju keni një dokument të veçantë që nuk është shumë i njohur deri më sot, që mban në firmën e gjyshit tuaj, Eqrem Bej Vlora, dhe që ka të bëjë me sërish me Domalandro Kastriot. Në vitin 1950, ndërron një jetë Domalandro Kastriota. Gjyshi në ato vite shkon për të kryer homazhet e tia, dhe unë kam dhe një dokument, si e thatë dhe juve, që ka dhe firmën e tia autentike të gjyshit. Në 1950 ka ndërruar jetë Domalandro Kastriot së Këtërbeu. Po, ata që nuk e njojnë gjuhën, çfarë shkruhet? Në nderë, thot, dhe në respekt të të ndjerit, thot, të mikut, të dashamirësit, thot, dhe të advetarit, thot, të patriotit të madh, thot, dhe të familjes madhe, thot, Don Aleandro Kastriot Skënderbeu
Eqrem Bej Vlora. Omazhet e mia dhe ngushëllimet e mia më të sinqerta. Këtë shkruan këtë dokument dhe ka dhe datën viti 1950. Faljush, sarajet e Vlorajve e kanë një shenjë shumë të mirë, mu këtu në mesin e sheshit flamurit. Në fund të bisedës tonë, duke ju falendëruar që nga pritët, unë do juftoja që edhe për shikuesit tanë të nga tregonit pak ambientet e brëndshme të shtëpisë së famshme të Syrja Bej Vlorës dhe të Eqrem Bej Vlorës, dhe të jurojmë gjithë shikuesve, gjithë shqiptarve gëzuar ditën e pavarësisë. Gëzuar dhe pikërisht nga ky vend ku lindi gjithçka. Pra ku u formësua ideja dhe u realizua dhe u bë realitet pavarësia e Shqipërisë. Ju falenderoj. Ju falenderoj me kënaqësinë më të madhe. Është originalja e shtëpisë. Kjo bibliotekë ka qenë një gjendje shumë të mjaruar. Për një kulturë, për një atë dashuri, si që ka qenë kjo bibliotekë, që ka qenë e mbushur prej 20.900 librash. Të cilat sot nuk dihet. Shumë e madhe, shumë e madhe. Shiko, këtu ka qenë rreth 2.000 doshkrime të rralla. Një doshkrim me që i mbysh e Eqrem Bej Vlora ka pasur me carin e Rusisë. Një nga më kuriozitetet më të bukura ka qenë të gjitha familjet e mëdha aristokrate. Pra familjet e mëdha aristokrate të Evropës. Të Evropës. Të Evropës. Ndërën këto familje, do të shikoni tani që është familja Vlora. Familja Vlora fillon 1398. 1398 Gjergju Golem Sinan Pasha. Ka qenë i pari familjes Vlora. Këtë libër ma ka prur miku i im dhe i kushërit tim Avni Bej Delvinës, piktorit, famshëm, Niko Dhalesi. Niko Dhalesi, po. Ma ka bërë dhurat. Një gjë shumë e çmuar. Me ardhjen e regjimit komunist në fuqi, gjithë ambienti i kësaj shtëpie u shndëruar në vatra kulture, më thatë, apo jo? Në këtë shtëpi kulture, do më thënë, vetëm qarë umor, ditë për ditë, se kjo për ka qenë një nga shtëpit më të pasura në bazën materiale. E kuptoj. Që ka pasur bën dhe vlerat dhe gjithë pasuritë, dëshkrimet, libra dhe çdo gjë që ishte këtu. Të gjitha, pak nga pak u zhdukën dhe u boshatisën. Të gjitha, pak nga pak, do të thonë u mbyllën dhe u boshatisën. Kjo është projekti që gjyshi im, Eqrem Bej Vlora, ka bërë në 1948 në Rom, që kur të kthehej, si do ta projektonte shtëpinë. Pra ai mendonte që një ditë do kthehej. Do kthehej dhe do të restauronte shtëpinë në këtë lloj forme. Tu është holli? Ky është holli, korridori i hyrë kryesor. Ky këtu është vëllai i Syrja Bej Vlorës, të gjyshit i Ferit Pasha. Ferit Pasha, i cili kishte një Vlora, pozicion kishte një pozicion në të rëndësishëm perandorinë osman. Patjetër ishte kryevezir i perandorisë. Përdoni. Kjo është dhomë e pianos. Ky është oxhaku original i familjes, që unë nuk e kam marrë mundimin. Dhe më thënë, nuk e kam marrë atë që ta prisha, ta restauroja, ta bëja, po unë e kam lënë si që ka qenë, si që kam trajtuar, të kisha diçka kujtim nga komunizmi, se qarë i kam bërë familjeve. Dhe unë e kam lënë kështu.
për të qenë, ja, këto që shikoni, ka qenë në derën e parlamentit shqiptar. Ai ulur është sa të pashtoptani. Ai atje në krah ka qenë gjyshi im, Eqrem Bej Vlora. Ky këtu, Syrja Bej Vlora, stërgjyshi im me kontin Bertolt. Konti Bertolt kishte një rol kyç në shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë. Dhe shumë komunikime në letërkombimet atyre i kishin mes njëri tjetrit në atë periudhë. Ky këtu është im gjysh dhe Nuredin Bej Vlora ka qenë një nga lobusit më të fuqishëm në Shtetet Bashkuara në atë kohë. Ka negociuar me presidentin e parë, me presidentin Wilson në Amerikë për Shqipërinë. Për shpëtimin e Shqipërisë. A, në vitet e kur u vendosën fatet e kufive të Shqipërisë. Po, fatet e kufive ka qenë një nga 20 kryesorë. Po. Tu është... Tu është i mbjysh në Vjenë. Eqrem Bej Vlora në Vjenë, këtu janë sarajet e vjetra. Këtu është saraj i vjetër, që ka qenë tek lulisht e madhe. Sot ku është monumenti Pavarësisë. Tu është në balkonin ton të familjes, a i ullur, Pavarësisë se thot në legatën, për s'ke pas legat, ka qenë Hugo Granti, pari ambasador. I Amerikës. Do me thënë, ka qenë i deleguar. Po. Dhe shoqë ti, tani, kjo ka qenë këtu kjo, kjo ullur ka qenë Syrja Bej Vlora. Kjo këtu ka qenë Miria, Miria Hanëm Toptani, Vlora, e shoqë Syrja Bej Vlorës, dhe janë në balkonin, dhe ka qenë dhe Vriona, si të kunetrit e... Po. Ka qenë familja, Vriona dhe Vlora. Në balkonin e kësaj shtëpia. Dhe në balkonin e kësaj shtëpia ka qenë. Këtu është komplet instituti studimeve shqiptare, Tiranë, në 22-shin. Kjo është një CV që Ahmet Zogu i ka kërkuar ti mbyshi para se të bëjë ministër. Këto kanë qenë dekoratat që ka pasur. Po pra është një rreshtim i gjithë vlerësimeve që ka marrë. Gjithë vlerësimeve që ka pasur. Këto e ka firmosur dhe e ka bërë vetëm me dorën e tij në 1920. Ky është edhe një tregues i aktivitetit të ngjeshur që e ka pasur politikë sidomos. Po ajo është shumë kuriozitet. Tani, a i ka qenë Sinan Pash Vlora. Sinan Pash Vlora, pa. A i ka qenë themelus i par i familjës Vlorës. Vlorajt, vetëm Vlorajt, kam pasur 4 kryeministra. Duke filluar që nga një Sinan Pasha, duke filluar që nga i biri, a i ka qenë simbol i familjës Vlora. Ajo është tezja ime. Tezja që thatë shumë dhe nga jeta në... Shiko, është një fotografi shumë interesante. Pse? Sepse aty ka dalë në derën e shtëpisë në 1923-44 ka qenë. Kjo është dera e madhe e kësaj shtëpie. E kësaj shtëpie. Ajo ditë ka qenë dhe dita e ikjes, ka qenë 11 vjeç te zëti. Sepse me nënën time kishin 11 vjet diferencë dy motra. Si dita e ikjes, ku iku? Nga këtu që u internuan. U internuan. Do të thënë, nuk erdhën, nga ajo ditë nuk erdhën më ta shikonin në shtëpi. Nuk shkelën më në shtëpi deri në fund të regjimit. Ajo nuk e pa më, sepse nuk e pa më. Jo. Kjo piano ka qenë diku në një familje, por këto nuk i ka pasur. Kjo është piano e shtëpisë. Dhe ka qenë shumë i shkatëruar. Dhe restauruar. Por këtë e kam restauruar unë. E kam vënë diçka. To. Por e kam akorduar dhe kam bërë funksionale. Shumë funksionale. Po janë originale. Gjithë kasa e pianos është originale? Kasa po. Kjo është hyrja, që hyje në shpinë e katin e dytë. Kjo është kanjua. Kto kanë qenë kështu pasi. Originale. Po, duket. Por ka pasur një goditje, kur në atë kohë që do merrni në shtëpi, në 89-90, kështu. Duke ditur që po vinë demokracia e do kthehet prona, filluan i morën këto, po? Piqën si mallin e tyre, si mall kooperative. Kjo shumë e ka të dy. Ky ka qenë një nga vëllezërit të Syrja Bej Vlorës në fshat Pash Vlora. Admiral i perandorisë Osmane. Të katër vëllezër ka qenë në porse të larta drejtuese në perandorinë Osmane. 1903-1908. Një misi shumë e fuqishme që ishte Syrja Bej Vlora me Abdulhamit. Me Abdulhamit. Një njëri që i besonte më shumë. Tani, kjo është koridori i katit dytë.
Kjo. Si kasë, ka qenë ora originale e shtëpisë. Kurse, këtë aparaturë unë e kam ndërruar. Saloni i pritjes, po? Kjo këtu. Sa foto e bukur. Vajze. Kjo është i gjithë barku, më thënë, familja e Syrja Bej Vlorës. Tu është me kushrin e parë, djalin e shatë pashtë, se në shatë pashtë e një djalë patë. Është e ri shumë këto, besoj. 19 vjeqë. 19 vjeqë. Dhe gjyshi kishte eduki mushtarat, duhet të thënë kjo. Këtu ka qenë një gjysh, ka dalë në një studio në Konstantinopoli, ka dalë këtu. Këtu është gjyshja ime, dhe na ime është me, se të zja ime. Dhe portreti e tregojnë që janë një periud vështirë jetës vetë. Shumë vështirë. Ata kishin ngelur në Shqipëri, ndërkohë që Eqremi ishte në emigrim.